intercalar jume partitë opozitare dhe me partitë tjera për të diskutuar se si duhet të gjetet një zgjidhje e përbashkët për çështjen e deportacionit, në mënyrë që të përmbyllet ky epilog duke pas parashtysh se Kosova ka mbetë peng pikërisht i kësaj marrëveshje që nuk po ratifikohet, që është kusht për liberalizim të vizave. Çfarë po bëhet në skenën politike për ta shtyrë këtë çështje përpara dhe mos neglizhohet siç është neglizhuar deri tash? Mendoj që parlamenti është mirë me vendosë, sa ma shpejt me vendosë. Nëse vendosë parlamenti, në variantën që i rëzohet këj version, atëre ishë aktivizu prapë qeveria me gjithë një zgjidhje. Derisa së vendosë parlamenti, ne nuk kemi më funksione, pra tema është në parlament, ata duhet të vendosin. Dhe më thonë, votohet pro ose kundër, në që të gjithë Deputet, një opcion tjetër, po po, cili do të ishte ai opcion, sot i kryeministë? Po tani hipotetikisht me fol para se vendos parlamenti s'ka logjik, por nga momenti që vendosin ata me njerë aktivizohet qeveria me pa vazhdimin. Mendoni se do të kaloj marrëveshja aktuale apo nuk do të kaloj, cili është disponimi i përgjithshëm? Tashti besoj që nuk ka 2/3 e votës për demarkacionin. Aleanca voton kundër, se besojmë që ka ndodhur gabime në marrëveshjen e mëhershme. Ne kemi kërkuar korrigjim të dy pozicioneve, të pikës kufitare në Qakor edhe në Kull, sepse ka ra kufiri deri në Kuqisht, në Rrugov, edhe deri në Savinovo, Mipej. Pra, në rrasë do t'ish korrigju, do t'a votojshim, pra, edhe Aleanca. Po, qëndrimi Aleancës nuk ka ndryshu, është i njajti, si atëherë kërë e kemë kundërshtu, si sotë. E shihni edhe mundësinë e unifikimit të kësaj marrëveshje duke pas parasysh që qëndrimi i Podgoricës zyrtare është i prerë në lidhje me demarkacionin e Kosovës. Ata nuk ndryshojnë që thonë se është çështje e kryer. Unë besoj që tani vendimi është vetëm parlament. Parlamenti vendos për Kosovën, po ti të kush mund vendos për Kosovën. Sa më shpejt që vendos parlamenti, hafet mundësia ose duhet me u gjetë mundësi tjera, cila do të qofshin ato.